Mbrojtësi, El Wali, El Meula. Kurani referohet Allahut si mbrojtës shumë herë. Për shembull, ai është mbrojtësi, i lavdëruari. Eshura 28. Allahu është mbrojtës i atyre që besuan. I nxjerr ata prej errësirave në dritë. El Bekare 257. Mik i afërt mbrojtës i juaj është vetëm Allahu, i dërguari i tij dhe ata që besuan e që e falin namazin. El Maide 55. Ky emër përçon shumë kuptime, se Allahu është Zoti ynë, mirëdhënësi ynë, mirëbërësi ynë, ndihmësi ynë dhe ai që na do vërtet. Shqyrtoni ajetet kuranore. Ti je mbrojtësi ynë, na ndihmo kundër popullit jo besimtar. El Bekare 286. Allahu është mbrojtës i juaj dhe ai është më i miri ndihmës. Ali Imran 150. Pastaj ata do të kthehen tek Allahu, mbrojtësi i tyre, i vërteti. El En'am 62. Përmbahuni me Allahun, se ai është ndihmëtari juaj, sa mbrojtës i mirë dhe sa ndihmëtari madh që është. El Hajj 78. Koncepti i mbrojtës në gjuhën arabe lidhet me idenë e afërsisë, besnikërisë dhe autoritetit. Kjo është arsyeja pse kjo fjalë përdoret për kujdestarinë, pasi kujdestari ligjor i një të mituri është shpesh herë i afërmi i ngushtë. Kujdestarët janë përgjegjës për njerëzit në kujdesin e tyre. Ata ju ofrojnë ndihmë, mbështetje, shoqëri dhe dashuri. Besnikëria ka një marrëdhënie të fortë me idenë e afërsisë. Njerëzit tregojnë një besnikëri ndaj njëri tjetrit për shkak të një sër marrëdhënieve të ngushta, lidhjeve të farefisnisë, afërsisë gjeografike, miqësisë, besimeve të përbashkëta fetare, vlerave të përbashkëta e tjerë. Mbrojtja e Allahut përfshin gjithë krijimtarinë. Ai kujdeset për të gjitha krijesat, qofshin ato njerëzore ose jo njerëzore. Ai kujdeset për nevojat e secilit, qofshin ata të devotshëm ose mëkatar, besimtar të tij ose mohues të ekzistencës së tij. Në këtë kontekst, Allahu thot: pastaj, ata do të kthehen tek Allahu, mbrojtësi i tyre, i vërteti. El En'am 62. Allahu është mbrojtës në një kuptim të veçantë për besimtarët, duke i mbrojtur, ndihmuar dhe udhëzuar drejtësisht. Allahu thot: Allahu është mbrojtës i atyre që besuan, i nxjerr ata prej errësirës në dritë. El Bekare 257. Ai motutje thot: këtë nga se Allahu është mbrojtës i atyre që besuan, kurse për jo besimtarët nuk ka mbrojtje. Muhammed 11. Allahu është mbrojtës i juaj dhe ai është më i miri ndihmës. Ali Imran 150. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka njoftuar se Allahu thot: robi nuk më afrohet me asgjë më të dashur se sa me atë që e kam urdhëruar. Pastaj vazhdon të më afrohet me adhurime vullnetare, derisa unë ta dua atë, dhe kur e dua, bëhem dëgjimi i ti me të cilin dëgjon, shikimi me të cilin sheh, dora me të cilën kap, dhe këmbët me të cilat ecë. Këtu profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tregon mbi disa aspekte të mbrojtjes së veçantë që Allahu tregon ndaj të përkushtuarve dhe adhuruesve. Tregon se Allahu është burimi ynë i frymëzimit dhe udhëzimit të drejtë, ashtu që të mund të jetojmë suksesshëm vetëm për kënaqësinë e Allahut. Kemi nevojë që Allahu të na i ruaj mendimet, të na bekojë me dëgjim të të duhurave dhe të na udhëzojë në atë që themi dhe bëjmë. Afrimi ynë me Allahun është arsye për ne që të bekohemi me urtësinë dhe diturinë për të jetuar në mirësi, në një jetë të drejtë. Prandaj Allahu thot: Allahu është mbrojtës i atyre që besuan, i nxjerr ata prej errësirës në dritë. El Bekare 257.
Kur Ebu Sufjani u dhoqi sulmin ndaj komunitetit musliman në betejën e Uhudit, ai u mburr. Ne jemi të fuqishëm edhe ju nuk keni fuqi as pak. Pas dëgjimit të këtyre fjalve, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i udhëzoi shokët e tij të thonë: Allahu është mbrojtësi ynë dhe ju nuk keni mbrojtës. Mbrojtja e veçantë e Allahut është ajo që besimtarët e fitojnë përmes përpjekjeve dhe devotshmërisë së tyre. Allahu thotë: Ta keni të ditur se të dashurit e Allahut nuk kanë frikë në botën tjetër e as kurfar brengosje. Ata janë ata të cilët besuan dhe ishin të ruajtur. Yunus 62-63. Allahu thot për xhamin e shenjt: Kujdestar të saj janë vetëm ata që ruan të devotshmit. El Anfal 34. Vedia se Allahu është mbrojtës i ynë na jep një ndjenjë të afërsisë, mëshirës dhe mirësisë së Allahut. Nuk ka ndjenjë më të mirë se kjo. Keni parasysh atë që ndjen njeriu i cili kërkon favorin e një princi, dinjitozi, presidenti ose ndonjë personi tjetër të rëndësishëm. Sikur ai ta fitonte besimin e një personi të rëndësishëm, do të rriqej në rrethin e tij të brendshëm dhe do ta gëzonte misinë e tij. Kjo do të shihej si suksesi më i madh. Vallë, si do të ndiheshim sikur ta kishim arritur këtë afërsi me krijuesin, në dorën e të cilit është gjithçka, në qiej edhe në tokë? Kjo i jep jetës një plotësim që nuk mund të llogaritet. Edhe mbush zemrat me kënaqësi dhe siguri, siç thot Allahu. Atë që Allahu u adhuron njerëzve nga mëshira e tij, nuk ka kush që mund ta pengojë. Fatir 2.